zeza, rakete, shiutelli, bitok, sa ti përmysin kamanaret, e juve timat sulfurike, të shpejta sa mëndimi, ju rufera që qani lisin, me shkëmbit një finjet, shkaptima që të ndit një gjësin, rafshojeni të trashin lem shtëleut, dhe për i pluhur barku në natyres prej kunqizet tjela, dhe me një të shën, ja prishni gjithë tharat, prej ku lindë kja njerëzi, mas mirë njose. I mungj, kërko pikimin e bijave të tua, që na s'ka mëshira s'për turta, s'për të marë. Shtrëngat, shfry, vilë zjarë, tërë qi, gjëmo, qin, erën, bubullimen, si kam bia, nuk ju qërtoj se jeni pa mëshirë. Mbretrin time, s'o fale juve, s'ju ka fëmi, s'u më keni bërqë. Pra, s'pras dhe tufit tuaj, përmbi mua, ja ku qëndron viktime juaj. Unë, plakit drabitur, varfanjak i urajtur, pa ja, ju bët zemërlit stok me dyja bijat e patrejta. Dhe prej qilit i shpalët luft, kokës hëthinjur të fatëziut plak. Sys s'keni mëshirë, sys s'keni mëshirë! Kush ka shtëpis për të mbrojtër kokën, a i ka kokë mbrojtësit mirë. Kundre njëri u shtëpi koka i zethri, i varfi fjen kashtë. Kush gishtin e për në zëtë dhe zemrë në për gishti, i mjeri nuk flendot se bota i ashtë kelbishti. Trillu katil, që kënë dërgjeqen pushur me misori të fsheta, dhe kërpaci drejtsis endës t'i kanë nëshkuar. Qitë dohën e qakosu ti katil, ti që për petë reme e ti dinat, që jetë duke që nderuar gjakun tëmë. Tërmohën i ju më katar, ju që shire si miqë, e pata kratë i këni kurë të jetës me njeri ju. Si s'keni torpë, si s'keni torpë! O lëllo, po marrosem, s'ke djalim, ke të ftoht, edhe unë kam të ftoht, po mërli! Kanate bukur për t'ja ftoh refshit një lavire, kur priftet bëjnë që predikojnë, kur me në gjilë si hedhu i verës, kur ba qepë si nuk i fshekhe më copët, kur zdigjën turtët po këdoshët, kur zdo pa di që gojët drejtë, kur njërzia nuk ka në borgjë, kur shpifja nuk gjenë më venë në gjuhë, kur nuk ka vjedhës më në përturma, kur fajtëgjinjët e flakin narin, kur të udhët ngrinë kisha, a herë botës si vjenë fundi dhe tokë me të mbaron Albioni. Kush do të rojë, do të shohë që njerëzit ecin me dy këmbë. Kam të thotë, po mërdi. Kam të thotë. Zinjë të varfër, lakuric të urejtur, ku dojtë dhe një qdojnë të botës qofshi që pashtrejnë me shprezë, po duroni, si mund të duroni stuhinë që kjo, me kokën zbuluar, me barkun zbrazur, e robët lecka, lecka. Kam tëftohë. Sa pak kam mënduar për këtë. Dilja shtë ndjejë që gjvojnë fatëzinjët dhe jep ju të shke për të i nevojë sate. Në të mënyrë të ishë më i drejtë para qjelit. Ndihma! Një pashë gjysma! Një pashë gjysma o tomi gjorë! Ndihma! Ikni! Pa më ndihë këtë djallë i keqë,
për me sfera se e gërfrin veriju. O te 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 te, shko në shtrat tëfto dhe ngrohu. Vëllet të gjitha të dyja bijave dhe ti që u ka të ndise në këtë halë? Kush dhe t'jap që ka fështomi të gjorë, të cilin djalli i ke që ka ndjekur në përzjarë e flak, për me zbau të njigrës në përmoçale e Baltovina, i ka dhën kam në një stëk dhe leqen në karelk, i ka shtën barmiu në qorë. Një rriti mendjen aq fort se i bin të kalit kuqal me të katër të përmes vigjesh në qipirok të ngusht, duke ndjekur hijen e vetë për të kapur. O te, të ruajt zotin nga tufani, nga sëmundjet dhe nga fatkeqësit. Gjep një sadaka Tomit të gjorë, të cilit i bije me qaf djalli i keq. Qa, tani mund të kap. Tu! Ndihme! Tu! Ndihme! Atem! Gjerë në këta alë shumë të bijat, o dhe të gjitha së mbajt e vetë asë gjë? I pëzët! Ky nuk ka bija! Heshtë, thorë! Kusht qeter mund të ashtri njërë një gjorë një altë të tilë përvesh bia të panëshirë shme? Qështë kjo valë që etrit e përzën të vujnë qëtun nga një shtetyre? Pili kok, rimbi kodrë, pili kok, halo leo, lolo. Kanate ftohtët në bëjtë i gjithë për davlenjë, lolo! Vojë një ka djalli, keqë! Të gjë një prindit! Djallin që je mbaje me ndërë, mos malko! Mosuj në mardhënjë me grua ligjore të tjetrit, po se bëjt zemë në rogë të saltanetit! Po një ka të ftohtë, po më di! Shkeqim më parë! Një vandil me ndje mathe kruj lartë, i bëja flokët ka qurela, bëja dorashka në kapelë, i shërbeja epqeve të si me zonjë dhe bëja me të punën e natës. Më pëlqenin fort zaret, ma kishte qefi shumë verën dhe në pun ngrash, ja kaloja turkut, që shi pa pes nga goja. Do lëshuar, do rënd. I vishkatë si delpra, i babëzitur si deri, i tërbuar si qeni dhe përbal gjahut, si luani. Mëse lejo gruan të ta kap zemrën e varfër me kërciqen e këpuzve të saj. Mbaj i duart larkë fustanit të grave, këmbët larkë bordelit, në shkrymin larkë defterit të vajdegjiut dhe kundërshto djallin e keq. Akoma për mes drizës frynë veriu dhe thot, sum njum, haj ho ho, tofin djallin dale, lëre të shkoj. Kështu i gjëveshur dhe rishë në varë, se sa ti bësh balë tjera beshën të qjelit. Asë qenë ka njerë ju më shumë se kaqë. Shikojnë i mijën, i ka të gjithët e tija, të gjithë huaj, si a ka bërshë më ndafshin krimit, asë lëkurën kaut, asë leshin deles, asë myshkun macës. Ka tre veta në mesin tonë gjerë kaut, kjo është e vërteta. Njerë ju nuk është asë gjë më tepër, se sa një kafshë mjerë, lakuriqe, që ecë në dy këmbë, si që është ky. Shporuni ju së të lirë! Me lutë e mund të fërmbaju, që së shna për tërbanjë. Tani një zjarë t'i vogën me këte jurë të shkrejt, në t'i zdis të zemër se një bandili pkak ngrohën nga një shkëndiz me pjesën tjetër të trupit. Qikre, ja një zjarë që ecën. Êshtë djalli keqë, lugati. Nisit përshëtit që kur shuan kandilin e fundit dhe bre tërë natën gjërë se këndon këndezi i parë. Me e që si për ullëshën njerës dhe perden e syrit, krashtun i bën vëngërur që buzë plasur, ullëshën bastrën gjunajeve dhe mundon të gjërëzët kërjeset të dheut. Shënë vita klithi tri herë, asë janëthin dhe të nëntat i urdrojtës besin poshtë, për në beqë zvidma i të shtrigës shpëru. Kush është? Që kërkoni? Kush janë jo? Si që hani? Tomi Gjorë.
Ja, bret kocën, breshkun, bretkun, hardocet e murit të ujt. Gjem në zemrim e sipër, kur hynë djallin bark ha bajk në vend të salatës. Ka përdin kërmën e miut, pip shkumbën e gjelbër të pelgut amu. Që kish tri palë roba, gjesht këmish për trupin, dhe shpatën për të ngjeshur dhe kalin për të hipër. Për ka 7 vjetë me radhë që ha mi dhe gërthi. Ruajuni nga i që vëndjek mua! Eshtë i djallë! Shëqëri kënë një rënë lartësi. Princis këtërët është një fisnik dhe ka 2 emra! Modo dhe Mahu! A që shprishur gjaku i në zëtë, sa bitë ngrihen kunder prinderve. Po mi ka tërftot, po mërdi. Lutim, më lëni... Më lëni mua. Më ledhë tyra ti bindë mua dhe tash për që më dhanë bjetë të tua. Mordruan t'ju mbyllë portën, të bëhi flinke sajnatës egrë. Po prap dola jashtë t'ju kërkoj, e t'ju tërkoj ku gjeni zjarë dhe bukë. Lutem, më lëni t'ju pyës ju, filozof, me që probleme me rëqë? Si të shpëtoni nga djalli dhe të vras krimba. Të lutem, i thuaj edhe njerë që t'vi, ka nisi të rbot mendja. Si mund t'hedhë i shfaja ti, të bia ti dëshën vdekjen. Vërteti tërbulohet mendja mbretit mik. Po më tërbulohet edhe mua. Pa ta një birë, që ta një kam përzan, dhe që e kam uhur të arshëgimin. Ndesh të më haj kokën, ta një shpet. E deshe se s'ka dashën do një tjetër. Hidhërimi për këta me kam marrosur. Shishnat që është, ju lutem lartësi! Ju lutem të më falni, zotëri! E ju, filozofi, me që ju në aprini! Po të mi ka tëftot, po mërdhin! Shvisni! Eshni! Ja letra për të cilën foli baba im, dhe që provon se ka lidhje me kundështarët, dhe dëshiron që ti vej mbar puna mbretit të Francës. O qiell, sikur të mos kishë ngjarë kjo tradhti, ose të mos kisha qenë unë zbuluesi i saj. Dua të marrë shpagë më parë, se të shkoj nga kjo shtëpi. No, jo, zotëri, se bota do të më qërtoj, që lashë ndjekin e besnikëris, të më mbosh ndjenjën e dashuris për baban. Edhe kjo është një çështje që më të merron kur e mendoj. Duhet të vemi të dukesha. Po tjetë, e vërtet, brendia e kësaj letre, do të keni në dorë shumë punë të rëndësishme. Qoftë e vërtet, apo gënjeshtër, kjo letër ty të bën kontë të Glosterit. Shiku ndodhe ty tatë që të kapim së më shpejt. Do të vazhdoj rrugën e besnikëris, sa do e hidhur tjetë përpjekja midis detyrës edhe zemrësime. Kam besim në ty. Dhe ti ke për të gjetur një baba më të shtrejt në dashurin time. Po mërdhin! Ty gjikatës hërti mësuar rë atje. Po mërdhin! I zati urë të rë këtu! Të lutim unë që më thuaj. Që është një marri? Fisnik apo bërgjes? Mbret. Është mbret. Jo! Është bërgjes që ka përbirë një fisnik! Se është mjaft i marra i bërgjes që shek se si i biri i bëhet fisnik më parë se i vetë. Si kur të kishë një njëmi i dja i me hejtë të skuqër, të hudhështë edhe të turëshin në mund në zjarë të ferit. Duhet që ti marra i që beson në butësin e ujkut, në ndëshëmërin e një kalorësi, në ndëshërin e një djaloqës e në betimet e një kurë. Eshtë!
do të gjykoj unë. Pasi hoqa dorën nga pushteti, nga pronët dhe detyrat e guvernës, cilat nga ju në dhe më shumë valë që dhe pasurin tonë të ndajmë si pas meritës. Në rrë, ke lindur më përpara, fale para. Im Zot, ju duam më fort se shprehin fjalët. Fort se syt, hapsirën e lirin. Shumë nga çdo gjë që mund të çmohet për pasurinë e rrallësinë e saj. Dhe jo më pak nga sa dua jetën. Me hir, shëndet e bukuri dhe nder. Ju dua aq shumë, sa asnjë fëmijë nuk i ka dashur prindët gjër tani. Me dashuri që as fryma s'është e mjaft, as gjuha s'është e zonja të tregoj. Ju dua ca më shumë nga sa thash. Nga gjithë viset, nga ky skaj të kaj, me pyje ju e plot e fusha fort pjellore, me plot lumenj për të vaditur arat të brazojnë ty. Për me qëtët e dy të bi, a regan falë. Himat, jam brojtër për një bromi si ime motër, dhe kam të njëjtën vlerë. Zemër e dlirë, ma thotë si me motër ju ka shprehur të gjithë dashurin që ndjej unë. Po mbeti te për prapa, sepse vetë armike jam për gjitha të gëzime që rjedhin si pasoja tepshevet. Dhe ndjej se si jam e lumëtër vetë se vetëm në dashurin e madhërisë suaj. Ty, dhe tre shigëmtarve të tu ju dhash këtë të tretën pjesë tjetër, nga mbretëria jone pasur dhe bukur. Ani, gëzimi zemrës sonë, ti që ndonë se më vogën nuk jema e pak, që në thua ti që të vitosh të tretën pjesë akoma më të pasur nga të të motra. As gjinder, ti më zotë. As gjë? As gjë. Nga asgjëja, zdele asgjë, falë më qartë. Amira, si jam e zonja të ngrohë zemrën në cep të gjukës. Madhëri, ju dua ashtu se i ka detyrë gjdo fëmin dhe i tetë. Dhe asë më shumë e asë më pak. Vërderje, ndër që pak e gjuhën të mos i bje shfatit të në me shenë. I shtrejnë, zotë, më keni dhe njetën. Më keni rritër dhe më keni dashur. Këto detyra ju a këthej si duhet, me bindje dashurin derim të lartë. O e thua me gjithë zemër? Pojmë, zotë. Sa e drejtë, sa e re dhe sa e drejtë. Sa e re dhe sa e drejtë i dashurat. Dërë, të drejtën mërsh për prikë. E që dorë prej linjës shpirtërore dhe të zemës, dhe që sa dhe tutje, që ofshin gjithëm për gjithëm për gjithëm për gjithëm. Ma kësullën time. Më mirë të ambash ti kësullën time. Përse? Ke dëbuar dy prej dy bijave dhe ke bekuar të tretën kundër dëshirës sate. Atire pasurin për vete do të mbaja kësullën. Në e gojën qëpë kënë.
nga inja. Lyp një tjetër nga të dbija. E vërteta se një qenë që duhet të fusin komac, e rajnë me thupër, dërsa zonja bushtër mund të rripran zjarë dhe të pjerdhë. Zotni, do të mësë një vjerësh, kemë shumë nga të shtregonë, pol më pa nga sa di, je po hama pak se ke, kur ke kalin mos lodhë këmbët. Dhe më shumë nga që beson, prish më pak nga që fiton, le dhe kupan dhe laviren dhe rimbrendër në shtëpi, kështu të të kesh më shumë se 20 për 20. Një zero dhe asë gjë tjetër. Asë mund të përdorim një zero i mundqë. Me zero në zvëndat asë gjë. Të lutem! I thuaj se kjo është shuma që arrin qiraja tokave të ti. Nuk do t'i zëmbesh një lolloje. Një lolloj hidhur. Oh, mik. A di ndryshimin me ndis lollës hidhur dhe lollës sëmbël. Ma mësa. Zotin që t'këshilon të japë shfalas tokën tënde. Pa masil këtu për para ose ti në vend të ti. Lolli ëmbël dhe hidhur vjen për para jush me vrapë. Njeri larga në tu, e tjetri, si do qovë të atje. A ishë fqiju im nga koka, jam një budala i lik, mbaj kësullën të më njohin. Budala? Këtë në fitë i tjeri plak e mbajtë e vetëm atë me të cilë një lindur. Nuk qenë ka fare, Lollo. Zotëri dhe të fuqishmet nuk më lejojnë të jem. Po të më këshinë në monopolin marzis, ata do të më rëmberin me forcë. Edhe zonjat nuk do të donin ta kesha unë gjithë marzin për vekte. Do të kërkonin pjesën e tyre! I mundsh, më jep një vezë dhe unë të jap dikur ora. Kur ora? Pa ja, pasi të qaj vezën mes dhe ta atullin, ti merë dikur ora të vezë. Kur e ndave kur orën tënde në dy pjesë, pa të fare pak trunë tonë kokën të ndetullace kur fare kur orën dhe florinit. Dë thonë kush se jam i marë kur flasë kështu, dhe ta marën atë të parin qef këtë gjëkym. Lollët si vjetë kanë qenë të lumëtur, që kur se turë të të bënë matuv dhe zdinë se qysh të përdorin trurin. Të shkollë në pas kemë bushur me këngë në marë shëjtan, eh? Që kur se të të bia i bërë nëna tua, që kur se u dhe në dorë për tekën dhe zbathë dhe brekushet e tua. Ata, nga gazi i shpejqan, kur se unë këndohen nga i dhrimi, që i tilë mbret lës të tuta dhe shkon për krahën me lollot. Të lutë e mundq, gjem një mësuës t'i tregoj lollës tënë se qysh të gënjej. Kam qef të bëjmë rënacak. Po dhe gënjesh dhe të të shtrojnë kam gjik. Ata duen të mërajnë se flasë të vërtetën, e ti mërajnë po të gënjej. Më mirë të isha gjdo gjë tjetër vetëm lollo jo. Gjenis duha tem në vendin tuaj mundq. Ti ke kryer men nga të djana dhe në mes nuk të kam betur as gjë. Ding dong, ding dong. Në përsërisim gjykimin. E anizoj. Betohem para kësaj mledhjes në nëruar se e ke përzën me shilë më mbretin e gjurë, baba në saj. Bënëril, quhi, o më falni, me ndova mos ishën dhe një gurë. O e të fundit, sigur e ke bërë shumë zakon të mbrojt e shbalin. Ishe burri mira të rekurs kishe nevoj të qaj e kryen për balin e saj të vrejtur. Ta nisjeve se një zero pa shivër pranë. Unë jam ma mirë nga që ti. Unë jam Lollo, ti si as gjë. O po për zotin do t'a lidh gjuhën pas qildës, ashtu më rëdhën balli juaj, ndo se nuk thoni as gjë. Do të hejsh, do të hejsh, kush nuk vlon as tull as kohë, do t'ket për to nevoj. Ja një manshurk e zhvoveshkur. Jo vetëm Lollu a juaj i freleshuar, po vetit sa ka lorës si pëplasur, të hardisur o reqast, në qajnë veshët me shamatë dhe grindje, dhe poter dhe kundrështime që zdurohen, dot. Po mërdi! Zotri! Pandeha se kur ju lajmërova se që në gjiste do të shpëtoja nga bezdisjet. Po druaj nga që keni thëne për vetë, tani së fundi po e ndihmoni sjelljen e tyre. E ndzisni me pëlqimin tuaj. Kam të vdohtë, po mërdi! Shpo po të vazhdoni?
Faj juaj do të merret në shënim. E s'do të mungojnë të merren masa tafta për ndreqje dhe në interesin e të gjithve. Kto mi ka të vdoll? Kjo mas mund të ty rëndonte. E neve mund të na vinte të keq që ta zbatonim. Po sot nevoja na jep të drejtën që të veprojmë në këtë mënyrë. Kam të vdoll, po mërdhi. Trumcakum ko i qyqën që se zoçkat janë ngrën kokën. Kandili u shua, vetëm nërsirë. Është kja vajze jonë. Dhe të doja të përdor një menqërin të cilën unë e disë si mungon. Dhe të hiqë një dorë nga gjitha ta trile, të cilët ka ca kohë ju larguan nga karakteri juaj, i vërtet. Së shliri, e cën kështu liri, a flet kështu, ku i ka sytë, ku? O jo, ose ju kam ato vosur mendja, ose trurin ja këzën gjumi. Që në kam zgjuar, kush mund të më thot, kush jam unë? Hihe lirit. Duhet të di, për gjelin dhe për dritën, dhe duhet të bindem që vërtet kam pasur bia. Që duhen baban të ban të bindur? Si quani majzonje bukur. Tu në mbani pas 100 kalorës të shqytar. Njërës aq të qëturur, pa moral, fotuj. Sa ky palat i uni çoroditur prej sjelljeve të tyre u shëmbëllen një hani të fliqë. Epikurizmi dhe veset e bën ti përgjan më tepër një mejhane e abordeli, se një palat i madhështor hirë plot dhe vet turpi pleten athret për një shërim të shpejt. Pra, pranoni kërkesën që ju bën ajo e cila sido që të thoni do t'a bëj vet, paksoni numrin e shpurës suaj, dhe ata që të mbeten, le të jenë bura, që i bëjnë derë, e hije moshës suaj dhe dinë se që janë dhe kush që një ju! Oh, ti, me vogli cilë, se shëptorë më duke në kordiljen, si një vegli e kërusmës që përdorin mundnime, shrivet gjitha lidhët natyres prej vendet vërtet, dhe prej zemrës më shgulli gjithë dashurin, dhe vendi një azure me farmak të zitë të tamfit. O, lirë, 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 godit e këtë derë, që la të hy brendë në marzinë dhe të rurin të përzuri. Më rihni shërptorët! Oh! Ora tua ju sile zotrinjve më të lartë! Oh! Këtë njështë shërptorët, a? Dhe gjë në tyrë, më dhe gjë më o për nëshë dashur, më dhe gjë. Në qëfë të thënë, në qëfë të thënë, që të bëhet të nënë, në barkë të i futit shterpësine, nga trupë, i ligi saj të mësë lindë foshnje që të nëroj. Dhe nëse bëhet nën, foshnje një gatuaj me vlerë shtarë. Lindë për të qenë mëngjyre saj. Le të ndjej se më i keqë se dhëmbi gjarëprit është të keqë një foshnje se mërzeqë. Dhe i kip. Të ikim, të ikim! I mënyrër, unë lirë prit dhe mere lollën tërnë. Një skile po të kapja dhe një tilbi, të dyja të t'i varja. Si kur të mundësha me kësullën time të bleja një kapistër, shkon lollu a pas zotit. Fle, a jes gjuar ti bari i mbar, vend janë në mes të grurit, bjeri fylli të voskër dhe tregoju a venve rrugën, të gjukojmë, me drejtësi! Se toqë!
i palisht. Se në njëlosin ne me titullin i poshtër, doq, kopil, i poshtër, i poshtër. Ne që në vjedhje pëshore të natyres, mari më te për forët se karakter se sa infisitar, budalesh, i pjellë një disgjumit të dremitjes në shtatë pajat të ftohtë dhe të lodhur. Prandaj Edgar i lindur prenda ligjit. Po, duhet ta marrun tokët vende. Kjo dashuri e babait i përket si doqit e të mund si të liqmit Edgar. Sa fjale e bukur kjo i liqm. E i liqmi mi dashur, po t'ja ri qëllimi tim me këtë letrën time. Edhe të shpifja ime vetëm bare mire dë mundi do t'ja shkon të liqmit birë, unë bëhem i madhë. Edhe siguri i përparoj, ndimoni doqëve të përndi. Shkojnë mre t'i lirë. E lesë ndimin. Shletër po lexoni Edmund. Asgjejmë, zëtë. Asgjë. A erë që fshenë Afrikë, më nëzitim. Lutemi, zëtë, më falni, është një letër prej tim vllajit, të cilën se kam kënduar akoma gjë në fundë. Po, me sa mund atë kuptoj, së më zhdukur mirë që ta këndoni. Jep ma letërën, djallë. Keq do të bëj po ta mbaj dhe keq po ta jap. Nga sa mund do të kuptoj ajo që thotë është për të qortuar. Po të shohim, po të shohim. Për të mbrojtur tim vllah, shpresoj se e shkroi vetëm që të vinte në provë virtytin tim i madh. Kjo politik për të nderuar ata që janë pleq e bën botën të lidhet me lulën e rinison. Ku nishte ndjej se tirania e pleqshëve t'i bën të rinë t'i adurojnë zgjedhën me kënaqësi. Kjo tirani nuk sundon se ka fuqi, po se e durojmë dhe mua me duket se është dobësi dhe marrëzi që t'i bindemi. Eja të kunë që të flasim bashkë për këtë gjë. Ndë qoftë se babaj ynë do të flintër gjësa ta gjëja unë, ti do t'a gëzoj e gjysme në trashegimit për jetë dhe do të jesh i dashur i vëllaj tëndë Edgare. Lot. I ndirë Edgar. Qësh i bëri dora ta shkruje këte? Qësh i bëri zemra dhe mendja ta shprej këte mendim? Kur të erdi? Kush ta solli? Se kush ma kish hedhur brënda në dhomën time nga dritarja. Pandesh është më të vërtet shkrimi të vëllaj. Do të bëja be se ishi ti, im zot. Po t'ishin të mira të që thot në të. Po me qenë se puna që ndryshe do të më pëlqente, të besoj me gëzim se nuk është i ti. Është i ti. Është dora e ti, zot. Po besoj se zemra nuk është me atë që thotë. Po s'ta ka folur ndonjëherë më parë për këtë punë që të blente mendjen. Kur, zot? Kur? Po shpesh e kam dëgjuar ta përkratë mendimin se kur bi të arrin moshën e pjekur, edhe prindrit janë të të pjetë në jetës. Babai duhet vihet në kujdesin e të birit dhe i birit kujdeset për të ardhurat. Jo, nuk mund të jetë ka shpirtëzi. Me siguri nuk është. Kundërtet. Që do këtë shumë dhe me gjithë shpirt! Në klipë të fundë, i dilën në hanë, i kënë shënje të mira për ne. Nëse njohja ligjeve të natyres kërkon t'i shpjegojnë, në këtë ma të arsimë. Prëk njerëzia, shese pas këtyre shfaqeve vinë fatkesirat, në shëria ftohët. Misia largohet, vëllëzrit anëmisohet. Në qyteta ka frumëriti, në fshatra përqarje, në palatet rëthi, dhe lidhet me disbirit e babajt shkëputën. Mërdimin mbretit për judhës naturale paralelmën se babaj dhe tjetë në anëmisime të dirin. Djelëzira, shtrikëzira, pabesira, dhe gjithë ndrëshimet shkatronë se si për në përqelin gjënëvar! Edmund, shko ma gjithë të poshtrin, s'ka për të vajtur këtë mundimi. Vjeri prapa me kujdes! Ja, krye marrëzia me të cilën bota gënjen veten. Kurse morimi në fatin ton, edhe kjo një të dendur nga zulumi i sjelljes son,
Ja hedhim fajin për fatkesin ton djelit, hënës edhe yjeve. Si kur t'ishim katil nga nevoja, butalej nga ngutje qjellore, të poshtër, hajtu, traftar, nga pushteti që kanë trupat qjellor mbi ne, pjanec, gujeshtar, zuzar, nga bindja detyruar nga influencës planetare, edhe gjithë mbrapshtit e djallëzit nga të cilat ndodhin, themi se ndodhin nga një shtytje hyjnore. Por me bukur prej zuzari për të shpëtuar duke ja hedhur një yll i fajin e flikshtisëve. Pa! Në disha qem, edhe sikur ylli më i pastër i qiejve të kishë vezulluar në linjën time bastarde. Edgar? Pa më thuaj që kur je parë me babam për të fundit herë, unë datë mirë? Pra në sy ndo një paknajsi nga sapolet, ose nga tiparet e ti. Aha. E ndohu mirë se qysh mund t'a kesh fyë e rëndë. Edhe në deshet në gjosh mua, që ndro lërë këti, gjesa kohë t'ja ketë zbritur i natin, që tani për tani ku fon nga zemra aq fort, sa mizit të t'pajtoj edhe me vdekin tënde. Se lutem për mba e veten, gjesa ti ndalet vrulli zemërimit. Edhe si kundo të fash, të rikjo me mua ndomën ti. Qan dej do të dhe në gjendje të marri zhvesh se shfotim zot. Të lutem shko. Na qesim tim. Edhe ti eshe armatosur, po të dali që jashtë. Edmund! Të këshulloj për të mirën tënde. Nuk do t'ishe njëri ndershëm, po t'ishe në një qëllim të mirë për ty dhe unë të t'flisja kështu. Të kam treguar, por vetëm në mënyrë të përcipt se që kam pare t'i gjuar. Edhe asgje përse ishe mbëllën fëtyrës, edhe të merit të së vërtetës. Të lutë me ergo! Baba i mirë dhe vëllaf i snik. Natyra tyre është kaq larg nga puna e keqe sa s'dyshon asnjëri se kam ndërmend të bëj një gjë të tillë. Me këtë zemër thjeshtësi që kanë, do t'i çoj pas qefit fare lehtë qëllimet e këqija që kanë për ta. Shoh të qartë punën time. Vërtet s'kam prona me të drejtë lindje, po do t'i kem ato me të mendjesime. Çdo gjë është e mirë që më sjell popi. Sajtë të vëngër të regojnë se zemër likë që është. Domi, t'ju shohim lartësi. Besoj se po. Për të ndryshë do të ndaheshen nga varri i në nësate, se e rriti një rësvi. Regan, motra është e keqe. Ajo si shkabë më kanë gullur këtu, mos mirë njohin këtë të rëmpret. Ti nuk do të kuptoshen shmënyrët pashmirët. Regan! Së ma thot mendje që i me motër të më si këtë mbushur dhe tyrimet. Ndë qovë zot, se rastësisht u vuri freza lahive të asaj shpurës sate. Basi e ka bërë me qëllim të mirë dhe kjo e lanë nga çfarëdo qortim. Baba. Je plak! Natyra ju ka shpën buzvarit! Duhet i jetë një leje një më tafti të jetë krahë, ndej, t'ju për tjelë, një që kupton do pësine pleqëris! Më mirë se ju vetë! Rëndaj, ju lutem, këthe uni të këmot rajon, i thoni se gabuat ndaj asaj. Asaj ti kërkojnë djesë? Vëm, sa hi i ka kjo kryes e shtëpis. Dashur abi, kuptoj që unë blaka dhe pleqeria zëvlejka për asgjë. Në gjunjë për të lutem, të më hipni, të vishem e të mbathem. Shtate buk! Mjaft!
Mjaftë sot i mirë. Të tila lodra nuk ju kanë hije. Më mirë këtheuni të këmotra jonë. Kur, Oregon? Më pa me sy të keqë. Më plasi shbirtin me gjuhën që më kasit në përkës. Shmagim i qjelit, i mledhur gjithë grumbull, i rëndë për big kokës e mërshesës. Dhe ju e thëtë helmë ta, se murë janë i kërqit e njomë, se katos janë i. Nuk flisë një mirë, zotë. Juve tima, për plasë në rovet duaj në sytë e saj që më përqmuan mua. Dhe ju, pjergu e maçalit, ja përdhës një fityren. Dhe ti se mundje, bukurin, që ashtu ti jetë, ashtu ti prishët grenaria. Perëndira, ashtu më dëshiron edhe mua kur të kapë dhe shprimi. Regonia, ti nuk të malkoj kur. Sytë të u të butë nuk të lejojnë të bësh ka të zemërgur. Por me sytë saj, të e gërshuar më bënë që të tërbohem. Kus ti me sytë të u më shikon, nuk është natyrën tënde, ti ku dështosh kënë aqësit e mija, të paksosh trimat e shvurësime, të thuash fjalë të lishuara, të vësh kufi kalorësve të mi, dhe të vësh lozin portës të mos hyj. Zot, kalonat qështjen. O përëndi, nëse më dëgjëni, dhe nëse ju pëlqen pushteti ambël, zbret një poshtë dhe më ndimoni. Së vjerë keqë nga kjo mjekra ime. Nuk është fajtë do gjithë që duke të fajtë si marzisë si matë ofrisë. Lute matë, duke qenë plakë. Tregohu një si i tilë që edhe ne të mundemi të kujdesemi ashtu si duhet. Po deshët, ktheuni tek motra jonë. Atje që ndroni gjërë në fund të muaj dhe pastaj e janë i tekun. Po pasi ta gjysmoni shpurën tuaj. Të kthehem tek ajo me 50. Jo, ca më parë, heqë dorën nga çdo strehim. Dhe bëhem dhe shpalli luft, stuhive të qjelit, dhe bëhem shok me ujku në kukovajken. Oh, dhëmbim breti zgamjes i nevojes, të këthehem të ka jo. Të këthehem të ka jo. Si të doni, zot? Lutem oj bijë. Mësë më bënd të qëmëndëm. Nuk të bezdisë, më i bi. Lëm të mirë. Nuk shihemi më. Nuk shihemi dotë. Po ti, ti e mishi. Gjaku im, më i bi. O jo. Më parë një copë helm në gjakun tim që duhet të quaj tipin. Ti e një gjungë dhe një plagë mbledhur grumull gjakun tim të prishur. Shiko, nuk të bezdisë. Në drequ kur të mundesh, kur të kish një gepë ju bëj mirë, unë mund të presë. Po shkoj të regane të banoj tokë me 100 kalorësit e vinë. Së shte mundur, nuk jam gati t'jo presa shtu si doni. Dëgjoni që thot motra jonë. Ajo është arsyesh, e din se që bënë. Arsye i thoni kësaj. Po. Kalorës, nuk ju mjaftojnë? Po që nevoj keni valë për më shumë? Në një shtëpi, a mund të rojnë mirë një mori njërës në dy komanda? Është e vështirë. Gati e po mundu!
motor! Im Zot! Qëll duhe, shërptor tjerë përvec të motër si me dhe të mi? Vërtet, Im Zot! Se po të mësim bushin dhe tyra kundre tjush? Unë t'i dënojmë. Këtu shoh një rezik. Pra nda ju lutem. Po erdhët në shtëpin time. Të vini vetëm me 25 se në kështjelën time nuk ka vend të pres a të kujdesen për më shumë! Ju dhesh gjithë shkisha. Ju bëra kujdestar, mbrojtës shteti, po e ruajta të drejten të mbaj pas të 100 në kalorësit e mi, dhe tani të vime jo më shumë se 25. Zot, ta them sërish, më shumë spres. Pa vike ti, të tutë 50 janë 2 të 25-at, ti vlen 2 janë dashurinë e saj. Të gjdua 25, 10 a 5 në një shtëpi ku ka 2 fishë më shumë, të rëdruar të ju shërbejnë pa kursim. Që nevoj keni, qofte dhe për një? Një, më jetë një dërim, dërimi më duhet. Shini, se jam një plak i mjerë, i mjerë, dhe i ngarkuar plëtën me vite dhe hedhërim, dhe në të dyjet jam dy fishë fatëzi. Në qoftë, se ju keni gjitur zemrët e pjeve të mija, kundër meje, mos më quani për të marë, për hedhërimin më mbush një pjesëmërim të fisnik. Nuk dua, në mbushë në faqë të beqat që janë në armë ngrashë, për në njësë të qaj! Ja, nuk dhe të qaj, edhe pse kam plët shkaqe për të qara! Oh, parë, kë zemër të pëtë, copë 100.000 cifullës të qaj! Po barosë dhe lëllë! Lëllë! Shejle të shkoj, armë, shpatë, zjarë. Qëkatë si papes, edhe këtu që kalli më rëshvet, për shejle të shkoj, në! Ndolla! Dhe pas ka mardesu të jeqirë. Nuk ke një rast të mirë. Mos fole keq për duke për në ovis. Po vjen këtu me natë që me nëzitim tok me reganën. Më thori gjë për luftëm i disti dhe princë Albanit. Me ndohu! Më duke të vjeni matë. Të më ndieshe të garë, po do luftoj me ty për sy e faqe. Do zohu! Hej, e të këpaj! Hej! Bishti fritën! Frit! Jarko, Edgar! Vit! Vit! Jam të mirë, vla! Me pak gjak për meje do t'i bindë, për mbrojtën ti me t'ashpër. Baba! Qëndrojt, Garë! S'po për vjenë ndim, baba! Që për katili? Tu në përqje, shpatën e kishë zhveshur. Po më mërisët ca ma gjitë mbrapshta, edhe përgjëroj e hënës të ndimon të lëkrim në ti. Po që bëhet tani? Po më rrjedh gjakë, baba. E të mund? Si së mundit do të që të më bindë të vrazotrin tënde. Edhe i tha se hynit marrin hak. Qëllojnë me rëfera atë vrasit. Edhe i thashtë të mendoj, me sa brezat të fort lidhet biri me baban. Im zotë në fund kur pasë, me sa forcë, ja kundështova plan në panatyrëshëm. Me vrullin e i bishe, shpat zhveshur mësull, dhe ashtu se qisha i pambrojtur, pa plakosi kraun. Mirim besnik, trashgëmtar të pronën të bëj ty. Po kur pasi si guximi imi shpirtëzuar nga qështje ime drejt, unë gjallërua ta kundështoja të me trimëri, ose i trembur nga potera ime krejt befasua në bathi këmbe. Besnik e largë, këtë nuk shpëtë ndatë, dhe sa të zhjetë s'kasim betet gjallë,
Do t'i lutëm nuk është t'i mbyllë porta të mos dalë katili. Jete shpanoj për tretin anë manë, që gjithë mbretëria mund t'a njohë. Shohim shkan në zemër që ju është bërë ka qenë gurt. Gjend të gjitho ratë qofshin, i bën Tomi të angullojnë kur i qëllon me kokën e ti. Shhh! Shën i pertet, pikër i shta shtu. Mos më një shamat! Nesër të darkën të të hamë nesër më njësh, pikër ishtë ashtu. Edhe unë do të bi që të hënë sot pas dite. I sot, e këtu! Ka njësë të upë mendin prapë. Lutë, Mik, më mërë në të shpejtë. Dhe që më rasishtë të duham të vrasin. Shpjerën e të ofër me nëzëtim. Mërët e të zëtë se nduven është gjysë more. Si jetë ati, si jotja, dhe gjithë dhe sa janë është në rëzik. Shpejt. Ku shohim pleqë që vuajnë si ne, s'na bjema në sy mjerimi ynë. Kush vuan vetëm, vuan keq në shpirtë se humbi lumturinë dhe lirinë. Po mendja lehtësohet nga kjo vuajtje kur kemi shokë dhe miqë në hallin tonë. Që lehtë që më duket kjo vuajtje ime kur nga që më krusë, është përmbysur mbreti. Ai nga bijet, unë nga babaj. Tom! Pritë! Pricat në maroj dalga, dhe në sheshit, vetëm këtë një shtërketë. Që ka bërë paratisësh, shemët për paraprovës e papajsi sate, dhe nderin e fiton në sytë e botës. Sonte, njetë që njetë, vise shpëtoft në breti. Po psiku, psiku, psiku! Vini më shafirë në shtepin tine, dhe shduhet atrazoni fisht një krinë me tuaj me duar prej hajduti. Shdoni të bëni. Me tuaj që letra moreset nga Franca. Përgjigjo shkurt, edhim të vërtetën. Me cfar lidhje kemi të ratharat që kanë shkelur mbretrin tonë. Dhe për gjvende nise mbretin, fal! Një letër mora, krishti Mahamendjen nga një njëri me zemër të panshme. Dhe nga kundështari juaj. Tepër! Qeni pa besë! Kuj dhe duat mbretin? Në Dover. Përse në Dover? Së të ndalohë me rrezik të kokës? Përse në Dover, përgjigjo? Gjeni lidhur, jëmë në dorën tuaj. Përse në Dover? Që zdeshët të shohë, sytë të gjërit plak, që janë zirrim ato sketër prej këthit skifteri. Asë motën të ndë tegër që ti ngullë që taj të saj në mishë në ti të shenjë. Shtu hisi kjo në natë prej shkëtere, asë vetë deti nuk të të kishtë të razuar. I gjori plak, në mes të asaj rësire bashkoj lotet e ti me shine qilit.
E kisha ngullitur ndë një ujtë të porta juaj natën e latarëshme do kishit klithur. Ti rojtarë gjithë derën. Sa të gjakësore të kishin zemrë dhe të zbutin nga mëshira. Po jo ti. Zhëse si hakmarje dhe të bëjnë fmitë e këtil. Hi dhe plungur. Mata si! Ske për të parë ma asgjë! Me duar dhe t'in zjerë sytë e bali! Si për t'jesh tjetrin, prave tjetrin! Që të mosojsh më kurë! Onë në zërë! Bërru! Quali kërë! Shire piklem, mbire dhe mund, kuje dhe mund, dhe shrujnë të birit në zë shkën minë flakë për të tatë, dhe mërja gjakën kësaj punës poshtër. Eshtë, traftarë ndyrë, së meriton ti të thëre që atë që të urenë, a i vetë në rëfeu të rastin të ndë është të yni, zë do të vi keqë për ty. Pas ka shpifur për Edgarin timë, Vini, më falni! Ma shpëtoni Edgarin! Pa vlakeni të porta të qytetit! Pasera se ta gjejudhën për në Dover! Botë shtrembër! Jeta jonë zdo të prenon të pleqërin e vdekin, po të mësish për halët që i jep ti. Basy, se gjendo të udhën! Ska më udhë. Dhe së me të hënsit. Kur shëhi o pëngova. Shpesh vërëjmë se mjetët që gëzëm në dëmtojnë. Shkujtesim e dhe bijem në bela. Kurse mungesë madhe dhe mjetë shpetimi dhe në mbanë larkë për i dëllasë. Edgare, biri dashur që reflinë në atë qërtë të tjetit rejtër. Të rëja vetë sa të të prekë më dore, dhe të më doke si fitova sytë. Përëndi, kush mund të thotë? Jam si s'ka më keqë të mund të bëhem ca më keqë akoma. Mosje Lypës. Dhe Lypës... dhe i marë. Kishë i marë fare. Nuk do të lypje. Dhe mbrëm pash një fatëzit e tjilë në përstrëngat. Dhe më rënë nërmenë se njëri u senka dhe se krimbi dheut. Kishë me prune mendje birin tim. Të cilin mendjes më kujtoj për mik. Që herë kom në gjuar shumë gjëra. Ashtu si kundër jenë mizet për rrugashit, të tilë jenë një njerëzit për hynit. Ato në torturojnë për zbavitin e tëre. To mi ka të ftohtë, të mërdhin. E vdoren, mik. Të qërë të sy ty për të rjedhin gjatë. Diti rrugën për në Dover, mik. Gjithë vigjet e driskat, shtigjet e monopatet, Tomi i Gjorë ka dalë mens nga frika, përëndia të shpëtoft nga djali i keq o buri mirë. Në rëkë të kulet, shpute qilit të paska bërë rëbë të halit ty, njërimin të eftin ngu shlem, o qil, veç punok shtu për herë,
Njerëzit e nepsëve që janë rritur në pasurisë zbavitit dhe dëfrim, që marrin në përkëmbë rregullat tepërore, nuk pëshohin se nuk ndjejnë. I bëj ta njohin shpejt pushtetin tënd. Ta ndajnë me të tjerët që është e tepërt, për cilin do të ketë mjaft të rroj. Në Dover, a ke qenë? Po, zotri. Një shkëm ka atje. Në balën si një thikë. Shikon në honë të thella të të pjetë. Vëtë më shpjerë në zgërp të detit dhe unë dhe të shpërblej mundimin. Së ndemi s'kam në nevoj për ty. Tomi Gjorë të udheqë! Tomi të udheqë! Kunati, shpetoni përgatitjet. Vihuni në krye të ushtrisë ju. Dhe unë po vete brenda. Unë të ngjesh shpatën. Dhe burrit tim t'i jap në dorë furkën. Gjini guximtar dhe shpet do të dëgjoni se çurdhër i jep një grua që ju dashuron. Kjo e puthur, po të fliste, do të të angrinte shpirtin gjerë në qiell. Merë pengu. Jam ju t'i gjerë në vdekje. Lam të mirë. Glostër i shtrekt. Sa ndryshon kjë burë nga i tjetëri? Ju duhet t'a gëzoj hirin tim, jo lëshkoja që ma prantiti trupin. Ego në rinjë, së vrenë asa që pluhur që erët e ka hedhur në fëtyrë. Kërë karakteri jytë për më të meronë. Mjaftë, së mbaj një predikim të marë. Moj tigra, jo bia, që këni bërë? Baban, plakun zemër madhë të cilit arriju të telepin të këmbët më ndërim. Ju, më barbaret, më të panatyrshmet. E bëtë të sëmurit e të të shmendet! Njëri me mu shkri prej qumështi. Me faqe për shuplak e kokë shkret që nuk ke sy në balë të dalosht të qëshën deri ytë dhe turpi ytë. Që nuk kupton se vetëm budalend kanë më shirë për një tratar të cilin e dënojnë më përpara se ta mbaroj liksin e ti. Ku i ke da ullët? Ku? Franca për shpalos flamuj të saj në mbretërin tënde. Me helmën luftë araket i kanoset sundimit. E ti moralisti marë, rriduar, kry që pësherëtin e thua, a, pse bë... Djallë! Shikë vehten tënde, shëmtimi i djallit zdukit ati të mërshem në të, sa ka shëmtimi ytë në gruan! Ti marë, budala! Këtë trup t'jesh këmbyrë në kuqetër, po të më binda i dora zemrimi do t'i krija mishë në koskat bashkë, sa do që ti në shpirtje djallit vetë, me gjitha të të mbronë fëtyrë e gruas! Rëbes të kaj! Sotë! Sot, ka vdekur duka i Kornuallit, u vra pas janë zori sytë Gljostrit. Jo do të thotë se ka gjysh në qilë që shpejt në ebë në dëshkimin për gjdo kopë këtu në tokë. Zonjë, kjo letër li përgjigje më të shpejt, e dërgon motrë. Shkoj të ledzoj, pastaj do t'ju përgjigje. I biri e mori vesh me nxirën për baban? E morim, zot. Aje kalzoj dhe iku prej palatet që t'ju e të rast më të mirë të ndëshkoni. Qëllimi jetës si me qoftë, o Gloster. Për të falenderoj për dashurin dhe besnikërin të ndën dhe imbretit. Si dhe të marrë shpagën syve të verbuar. Se i shkruan valet mundit? Nuk ja qonë dhe porosit e saj me goju. Besoj dhe të jetë qështja për diçka, se ti ta mam. Dajtë që e letrën. Po, sikur më mirë... E di se motra nuk e do të shoqin. Me rastin e takimit më të fundit i hitë të plëtë qikimet të quditë shumë fisnikut Edmund.
e di që ti e vënd t'i vërsh prapa. Si, unë zonjë? E di se të shlem, ti e! Të këshiloj të mbash në mend këtë. Unë dhe Edmundi jemi fejuar. Është më i përshtatshëm për dorën time se të zonjë sate e peshoj e mirë. Po ta djesh Edmundin. Jep këtë peshqesh. Pravafsh të ndosh e mirë. Dhe po hase trastarin e verbuar të disha i që do t'ja pres kokën do të ketë një shpërblim të madh për meje. Ja vendi zot. Tu qëndroni. Të merren mend ku shikon për poshtë. Se çpunë të mërshme. Dhe peshkatarët që enden poshtë në ranisht u ngjasin mijëve. Dhe një anije e madhe që ka lëshuar hekuri nuk duket më e madhe se direku i saj dhe ky sa një kërcu i vockël. Dhe tallazet që murmurin e rrahin zallin shterp nuk dëgjohen dot aq lart që ndrojmë sish. Tani më zdua të shikoj për poshtë. Se mos më merren mend të merren syt e bi ruku çuku ta të pjet. Më herë në vendin tënd. Tani, vetëm një qap ju ndanë prej ripës, që atez do kishe bërë asë një qap për pare dhe sikur të ma falin gjithë botën. Tani vë shumë dorën. Nikuim, në këte qese, shtestës e pares, më thuaj lanë të mirë dhe largohu. Dhe të të gjaj kur ikën. Lëm të mirë i dashur zot. O përëndi të larda. Heq dorën nga kjo botë. Para jush përja fund fatkeqësi me jetë. Pas dhe më në flak pikëllimin e malë. Po të drajët e mos bëja fajtë ku grinë në rëvulletin tuaj që s'mund të kundërshtohet. Dhe të reja fitin e jetës si me halëmale. Të shuhaj vetë vetiu dhe më nga dalë. Kush jeni, zot? Shkollë me lërë të vdesh! Veç në ke qenë cip merimange pusa fluck, ndryshe duke rënë me kokën poshtë nga një skërke t'il, ti do t'jesh qarë si një ves. Më thuaj të vërtetën! Rash ajo! Ma rën nga jo quket mersh me këti qmërsi që bën kufin e botës! Fërkoj, shi syt! Nuk kam sy! As pas kemi të drejtën e të mjerët, t'japim fund mjerimit për mes vdekjes. Kësa i thonë mrekulli? Beso, beso se të shpëtuan përëndi, që mund të bëjnë të pamundërën për të fituar lavë për njerëzve. Para, e është e drejta ime, jem mbreti. Mëra rogën për shërbimin ushtri. Me, mere. Një mi, me i qëp dja thekur të mund të zëm. Shpejt që fluturon e zogi bukur në nishan, drejt në nishan. Jo të zem. Më përgëllëshin si qenin, më thëshin si kisha qimet e bardhe në mjekër kur s'kisha akumet të zeza.
Më përgjishëshin me po dhe jo, si më ndërthusha vet, po edhe kjo po dhe jo nuk qetë teologji e mirë. Pasi ishe qëtë gjithë për ato. Kënjeshtër, qënë kam yshtur kundër efeve. Njëre, a që është mbreti kë? Po, mbreti që nga themra gjepti kuka. Shikojnë atë zonjë, lësënjare. Fityre e saj shvash ndjenja të akulta. E ndersh me shtirët, e të këthen kurizin kur dhe gjanë fjarën epsh. Por as pitoku, as pele, as disur shiturët asaj punë e shtërbimësi, edhëpse nga beli lartë janë femra pjesë e poshtë me është kërit e djaltë. Tu, tu është theri, nota, honi sulfurik që djegë për vëllanë, këtu ka qërbësirë, këllë fiskë. Lëllë të fushdoren. Më parë, dhe të fshi, më ba në ervare. Këtë dhe për thyre natyres, kështë dhe botë madhe të të mbaroj në zhë. Po më nje? Më baj mend mirë sytë. Se për shikon vëngër, që laku pëdi dhe erëbër, nuk duha të di më se që është dëshuria. Lëdzeje këtë thirje për dy luftim. Vërëra e si është shkruar. Dhe si kështë dëshkruan të është e dilë, nuk më të shasinë. Lëdzeje! Në se! Grafat boshe! Oh, ti pas kanë qitur shyte, zëbrazur qesen. Ti pas kanë nëzjerur shyte balit dhe zëbrazur qesen. Po ti e shesi vete kje dënja. Armament. Ndjej. U së barës. Si shkojnë punët në këtë botë, mund të shosh edhe pasi. Shiko me vesh. Ke parë ndë njëherë në i qenë bujku të le pas lipsit? O, zëtë. Dhe të varëfrin njëri duke ikur me vra pas slëngës. Dhe ty shë autoritetin e lartë. I bindemi një qenin pushtet. Në shtarë rik, fshit dorën e gjëkosur. Pëse e fshikullan e të le vire. Më parë rakurizin tënë me ka gjikë, sepse vetë jenë kridu pasaj. As një s'ka faj, as një, ju betohem. Parimi zbatë të qizmet, më shpejt, më shpejt! Më duhet, më syjt e minë dhe të qash për mua. Të një fërtë minë, të thonë gëllosër. S'ke se që zhvën, miku im, duhet të kesh durim. Durim, po! Në këtë botë edhe duke qarë. E qajmë kërë lindim sepse ke mardhur në këtë skenë me pletë budalënje. Gjëllë pri, luftarake, për ti mbathi kuaj me regjimentit me shajak, dhe kur t'ju shkoj edhe ndurve nga prapë e ti sulimoj, e ti vëras, ti vëras, ti vëras! Zotri! Bia juaj, më e dashura. S'kam ver njeri të më ndihmoj. Më zonë rabë. Kam lindur për të qenë lodre fatit. Ju lutem, më lironi. Një mjekë më silni. Ma kanë plagosur trurin, ju lutem. Im zoti dashur. Dhe të vdes si lëndre me kuror. Jem mbreti, e kuptoni zotri, mbreti! Jem mbreti i lartë dhe të bindemi. He, akoma pas ka shpresë.
Nëse i bindini, do të zini duke avendur. Ik. Ik. O përëndime shërplot, më mërë një këtë jetë, që natyra ime dëbët më shmështy të vras vetën. Êshtë për të lëvduar kjo lutja juaj. Mirë zëtë, kush jeni? Më i varfëri njëri që grushti i fatit të zbuti dhe mësoj të ndjej dhembje për vuajtjet dhe mirimin e tjerve. Më jep një dorën, ju shpije unë në vend ku do të gjeni strehim. Faleminderit. Zoti është përbleft. Me fat të mirë dhe bekim të plot. Jo tradhëtari në mesat. Kjo koka jote e verber u bo mishtë të mashtoj fati pasurin. Lëshoj kraun! Lëshoj së të vrave dhe ty! Oj të mëre ma lëkin dyr! Merë sentime! Mbreti është marrosur. Shtru të forë që pas ka mund që shëndrojë ndjej. Më gjellërim jërimin e të mërë shëmtimin, në mirë të sa që mendër. Kështu të më shtëndarë mendja për hidërimit. Po përëndi, në mirë të sa që mendër. Mos harrozo time që i kemi dhenë njëri tjetrit. Ke shumë raste për të hequr qafe. Po së të mungoj, vullneti gjemë plot raste për vendin dhe kohën për të bërë. Po u këtyja i mundës, unë betëm robë dhe kravati ti është burgu im. Shliram nga ki kravati vakur dhe i mërzitur e zërja vendin ti si shpërblim për mundimet e tua. Shërbëtoria dhe shë të them, gruaja jote Gonerila. O vullneti gruas, pa kufi, pa fre, komplot kundër të shoqt, fisnike të urt, e si shpërblim vëllan tim e të mundin! Po më nëzirënin nga vari. O baba im i dashur, kjo e puthur. Le ti shpërblej goditje që ti dhanë të dy motrat. Njeriu të kaq të ndeshëm si e ti. Baba i gjor, ti nuk e ta ndi se të rish në strofu tok me vagabondet.
derat për mbi kashtën kundër monjëse. Qudis, lirë mbaroj dhe jetë ajo të tokë me mendjen tënde. Si jeni im, zotë mbret? Si keni fjetur? E një shpirt, e di, kur vdi që... Akoma se kam marrë veten. Ku kam qenë, ku jam, në djelë. Në të vdisje, si për të shihë ndë një tjetër duke vuaj të orkështu, keqës më kanë rënë me qafë. Ne, të bishë të themë. E jarë këtë duar të bijat. Shikome një një herim, zotit ashur. Bekome një. Një lutëm, mos më tavni. Jam një flak më tovë. Mos qeshni me mua. I këtu, jenj me bije. Kovilja! Mosë që një zoni, mërdet jam unë. Rjo, këllë gjatë të faqë, mosë qaj. Pas një cofë herbë, më jërë të pijë. Të të motër më mëndonë për një shkak. Po t'i ke një shkak të më së më duash. Jo, jo, s'kam asë një. Në Francë jam. Në mbretërinë të ndë jemi lortë. Mos u talni me mua. Urdëroni madhërit të shkojmë. Një lutëm. Më falni. Falni me një lutëm. Dashur zot, e dini se që qëllim të mirë kam për ju. Në thoni sheshit, a nuk e dashuroni ti me motër? E dua si vëllaj që do të motër. Se keni gjetur udhën e punati drejtë vëndit të ndaluar. Në të shoni të një. Frik. Frik se prej kohër që një bërmi që shumë të afërt. Tepër të përzemërt. Jo, zonjë lërt, jo, për nderin tim. Dua t'i shohë sytë më të rëzime. Me të më së bashkoni i dashur, zotë. Jemë ku? Më mirë t'u mbas luftën, se kjo motër të më largoj mua për ati. Se shmora vesh mbretilish kojtë e bje tokme të tjerët, që së ndimi i një rep t'i ka shrënguar të mërgohen. Kur s'jam i ndershëm, s'mund t'i e mastrim. Ska kohë të grindemi me gjera shtopjake. Armiku për në prej që të sulmojmë. Po mbledh, këshidhën u sharak në qasti i përpëlloj planet e betejes. A dhe të vishë me në jeti, motër? Jo! Dhe të vishë! Dhe të vishë me të e mëzë! Dhe të vishë! Duk! Duk! Më parë se të njësë një luftën, Duk! Lezoni këtë letër! Dhe po dollët ju fitimtarë! Urdhëroni që t'i bilë, atë që sëmi letrën. Sa dojë mirë duken, jam i zotit të dalë dëshmonjës për sa shkruan letra. Po humbët, marrin fund kujdeset tuaj dhe gjithë komplotët kur disën ku dojë. Nuk mund! Në qasë të duhur një kas nesle të rrasë dhe unë bëjt prafë. Pra vapë shëndoshë, bëtë lezoj letrën. Afroj, armiku! Duhen mbledur forcat. Janë umri fuqis të ushtërisë armike, si pas të dhënë është spion e danë. Prea në suaj duhet shpejtoni! U kora bej për dashurinë ti me të dyja motrave. Edhe që të dyja urrejnë, njëra tjetën si që urrejnë në përkën ti në ka kapquar ne. Edhe cilën të marrun,
dyja? Njërën asë njërën. Se gëzoj asë njërën kur rojnë që të dyja. Po të marrë ganën do të tërbohet gonerina të cilin nuk e shtijet do të dorë sa korën i shogji. Mi po kjo tania duhet fitojmë luftën. Pastaj ajo që do ta hej qafe dhe ta gjithë mënyrën si ta zhduk. Sa për mëshirën që të regon për lirin dhe për kordelin do fitojmë ne. Pa kur ti kem në dorë, ti dhe ka shojnë do të mëshirën atë falen. Nuk mund ka hije ngeja e të flaskot. Me lufta duhet unë të dalë zot. Të pa përdorim rastin më të mirë. Ja! E ja të ikim, ma e dorën të ikim, e humbi luftën mbret i lirë. A i dhe e pija u sunë në robë. E ja të ikim. Duhet të ikë. Duhet të vdesh. E ja të ikim. Duhet të vdesh, këtë! E ja të ikim. Kemi ne të parët që të këduam të mirën. Po pësojmë të keqen. Për ty jo mbre të fatëzija me brengosur. Se sa për vete. Ti bëja balë me trimërin një grushti kaq të rënd. As do të shohim këto bijat. Motrat. Ja. Ja, ja. Po të vemi... Në burg. E tjenë ne dy dhe këndojmë si zëgjët në fale. Ti do të kërkosh uratën time, unë do të bje në gjunjë që të kërkoj ndjes. Në burgë, dhe të këndojmë këngë, e të tregojmë për radhën nga më të moqmet. Dhe të admirojmë vlutrat krashpuar. Atje, në burgë, dhe të kuptojmë se që ndodhë në palat, se kush e ka fuqinë, kush e humbi, dhe kush e fitoj e kush e humbi fuqinë. Dhe të koptojmë punët më të mërshme njerëzore si të ishim ne për gjojnësit e përëndizëve. Atje dhe të shohim si kush hypë dhe kush zëbret si pas hënës. Vëshë në marqin urë, vëshë në të moshin në burgu, si që në zorin lelprat nga shtrovkat, mos qaj, murtaj e ti përpi, ata që duan të bëjnët e qajm, i pavshim duke në gordur prej uriqë.
ata që u zunë robër, i keni ju. Kërkojmë të ne të zoni neve që të vendosim në drejtë, si të lypin merit e tyre dhe sigurie jonë. Mu duk me vënd të aqoja mbretin plak dhe të sëmur në një cak të mbrojtë me roje. Duke parë që dhe mosha, edhe ca më shumë titulli mbretërori ti, mund të shërbenin si magji për të fituar zemrën njerëzve të thjeshtë. E shtjezat e pagura prej nesh, ata t'i thejnë kundër nesh. Pra të shkak e shpunë edhe kordeljen në burg me lirin. Nesër, a më voni i sjellë si të urdhëroni para gjyqit. Sot po dërsime po kurdojmë gjak. Ka humbur miku mikun. Së shkoha të ndezim gjakat luftëtarve të cilët e ndjenë reptësin e kësaj lufte. Sa për kordeljen e për ta në saj, në duhet vënd edhe kohë më e përshtatshme. Zotri, i gjatë kësaj lufte ju patën në shtetës, i gjuvula! Kjo varës për e fiqit që ja punë. Më parë se të flisni për këtë, duhet të dini edhe të shilën time. Në luftë, ky që generali im, përfaqësoj për shtetin tim dhe mua. Kjo afërsi me mua jep të drejt t'ju quan e t'ju ketë për vëlla. Moj motra ime, vlera që ka vetë ngre më lartë se ti t'u që jep ti. Kur është i veshur me autoritetin tim, mund t'i qëndroj për balë më të mirit në mes tuaj. Si dhe mos po të martoheshit. Shpesh talësit në dalin dhe profet! Profeti që ta tha këtë, shikoj me si të vëngër. Motër, jam së morë. Po të përgjigjër shasitë për shtatët. Generali im, meru shtrin tim e robri tim. Për shtetin tim, në të marë bota veshtë të kam bërë zotë. Të gjitha që kam dhe burin tim! Në ndua këta përshëllë tëndin, a? Se kene dorë të dërosh! Asiu, zotri! Komër gjerosh, kopin! Dullëve të birën! Dhe prova që këtë drejtë mbash titullin tim! E të mund po të arestoj për tradit e lartë! Tok me ty edhe këte në parkve shonar! Kërkesën tuaj, më i kunate bukur, e flakë për interes të si me shoqe. Ajo fshehur razi është fejuar me këtë zotë këtu. Dhe unë buri i saj, që të dalë zotë intereseve të saj, ndaloj martesën tuaj me Edmundin. Po deshet burë, do të bënit i mi, të binit në dashuri me mua. Unë nuk jam i zënë, ajo sështë e lirë. Se qëko me ti? Jej armatosur, Gloster. Trumpetës bjerini. Dhe në mos dalë të njëri që me shpat në dorë të dëshmoj kundër teje të ratira që ke bërë. Jap! Pengu im! Së morë! Jam së morë! Dhe mos qofsh! Nuk dhe të zëmë besë helmeve! Ja, kundër pengu im! Edhe kush gudzon të thotë se jam traftar? Gënjen si një këpuk! Edhe jam gati të ndeshe me këta! Me ata! Me ty! Me si në ndonë botë! Të mbroj të drejtën time edhe në zerin tim! Jo se mund jenë shkretë me dërëmbajtë! Trumpeta bini! Trumpeta bini për sëri! E njërë! Kushi, si quesh, ç'është shkalla jote? Pse i përgjigjesh thirrjes së trumpetës? Emrin e kam humbur unë. Ma kanë shkryer thonjtë e tradhtisë, ma ka kafshuar vëmja, por si jam i shquar e fisnik sa kundërshtari të cilin vita kundërshtoj me shpatë. Po cili është kundërshtari jote? Dhe cili është ai që do përgjigjet për Edmundin, kontin e Glostrit? Është ai vetë. Çka ti thua ti? Kam ardhur të të them jetë tradhtar, për para perëndive, vëllait e babait, për para këtij dukës së shkëlqyer. Dhe që nga çafke e kokës gjertë e themrat, po, gjertë e pluhur i këpucëve jetë tradhtar. Po se jo! Kjo thik,
Ky krah, vetëdija ime e pastër, do ta provojmë përmes zemrës sate, së cilës i drejtohem se ti, Ren! Pa din tënde, pa për plasë fityrës! Me Renën e djallosu të qaj zemrën! Vëllë pasi Rena me si ta prek zemrën! Kjo! Shpata ime do t'ja qelë rrugën! E lakje në zemrën tënde, do varoset! Trumpeta pi! Ja! Për kur, së Gloster? Kanuni i ty luftimit së të shtërëngon të të ndeshësh me kalorës të panjohu. Su munde, po të shtynë në pusim. Mbil gojën, zonjë, apo të të mbilon me këte letër. Shiko se s'djallëzina ke punuar. Pjo! Shikis! E shohë që e njohë ke shkrimin. E pastaj qvarë, ligjet i bëjun. Kush më gjikon do të mua për këtë? Ku qeler! Doa e njërë këtë letër! Ju mos më pyët një përsa di unë! Përsa më akuzot! E kam bërë! Ere më shumë! Ku shjeti që fatin të njëmoj? Më thonë, Edgar! Jam birë i babaj tëndë! Të drejta janë hyni! Nga vesët ta ndërtojnë mjetë për të na munduar! Rëthane e zezë e ndyrë ku të ngjizi, i kushtoj sytë! Më kam përkë. Këtë drejtë. Po, rëthane e mbyllë i qarkun. Ja të kja. Po, ku e fshehur gjithë tani? Qysh i more vesh me nëzyra që pësojë i ta ti gjorë? Qysh? Tukë ndenjur zhjuar të shëroja. Që të shpëtoja nga shpallja gjakatare, nga njerëzit që më ndishtin këmba këmbës, me ndovat të vesh njerëz robat e të marit, të shëmbëleja ti që vetë qenë të shmangë ishin të trembur. Ashtu veshur u takova me ti matës i përgjakur që posa i kish humë për gjëvahiret, i u bëra u dheqës e për cilnja, kam lypur dhe shpëtova dhe shprimit. Kur, u që ka bim që vëra, kur nuk ju të shvasha. Po kam prekur fjale të se. Ndo shta bëj mirë. Ndik! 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 Që shte e thik me gjak? Që talu! E shte ngroht! Sa pëdoni për i zemërësës! Ajo vdic! Kush vdic? Bashkëshorët e juaj! Po bashkëshorët e juaj! Dhe motrat të cilën e helmoj! E tha ajo vet! Shvejuar me të dyja. Tani një qasë po në martom të tre. Më kanë dashur. Njëra helmoj tjetërën për hatrin tim. Dhe pastaj vrau vetën. Kam mal për jetën. Kam mal për jetën. Dua të bëj një gjëtë mirë për i natë të zemrësime. Dërgoni shpejt. Mos prisi. Në burg. Dha shurëdhër. Që vë jetën e rrezik për Lirin dhe Kordeljen. Qoni shpejt. Qoni shpejt. Sa sa shëvonë. Kisha zemrën e shvirdin tuaj, dhe të qaja dy shgubene e qjelit. Ma dhral kordeljen time, dhe ju shoftë mordja të radhëtar,
Ma vratë korderi e në time. Kordelje ishe zëtë butë, të ëmbël, levatonjes, një cilësi talonjës e për gratë. Sa dua më jetën, si paska jetë qeni miu kali. Dhe ti, të mos e këdhehesh kur, kur, kur më. E ju lutem, shikojeni, pa shikojeni buzët, shikojeni buzët kësaj, këto. Schritt im Dunkel, lieber aus von Haus.